Kalova pranë varezave dhe u shokova nga ajo që pash dhe dëgjova. Nuk isha ndërmend të ndalesha, ishte mbrëmje, pak pas perëndimit të diellit, po kthehesha në shtëpi dhe si zakonisht mora rrugën e shkurtër që kalon pranë varezave të vjetra të qytetit, një vend ku askush nuk ndalon, një vend që njerëzit e kalojnë me kokën ulur dhe me hapa të shpejt. Por atë natë, diçka ishte ndryshe. Sapo ju afrova portës së hekur, të ndjeva një ftohtësi të pazakont, sikur ajri u rëndua për një herë. Nuk frynte erë, por pemët filluan të lëkundeshin let, hapat e miu nga dalsuan pa e kuptuar pse. Pastaj e dëgjova, në fillim mendova se ishte imagjinata ime, një tingull i ulët si një psherëtim që vinte nga brenda varezave. U ndala, zemra filloi të më rrihte fort. Nuk ishte njerëz përreth, as makina, vetëm heshtje dhe ai zë. Kur hodha syt drejt vareve pash diçka që më ngriu gjakun. Një qiri ishte ndezur mbi një varr shumë të vjetër. Megjithse aty nuk ishte askënd. Flaka lëkundej, por nuk shuhej. Rreth e rrotull toka dukej sikur ishte trazuar së fundmi, dhe atëherë ndodhi diçka që nuk do ta harroj kurrë. Nga brenda varezave u dëgjua qartë një zë njerëzor, jo britmë, jo klithmë, por një zë i qetë, që dukej sikur thëriste emrin e dikujt. Nuk ishte zë fëmije, nuk ishte zë gruaje, ishte një zë i ngjirur, i lodhur si nga dikush që flet nga shumë larg. Trupi mudroth, nuk lëviza dot për disa sekonda. Mendja më tha të iki, instinkti më tha të vrapoj, dhe vrapova në atë moment. Kur u ktheva pas, pash që qiriu ishte shuar. Varezat ishin sërish në errësirë totale, sikur asgjë të mos kishte ndodhur, që nga ajo natë nuk kaloj më nga ajo rrugicë, dhe nuk është frika ajo që më ndalon, por një ndjenjë fortë se diçka atje nuk do të shqetësohet. Ndoshta disa vende nuk janë thjesht toka dhe gur, ndoshta disa vende mbajnë kujtime që nuk duan të harrohen.